Në universitete po zhvillohen zgjedhjet për organet drejtuese, konkretisht data e caktuar është ajo e 30 korrikut. Një prej universiteteve më të rëndësishme të vendit është Universiteti Bujqësor në Kamës. Kandidati për rektor në Universitetin Bujqësor të Tiranës është zoti Fatbart Sallaku. Ne kemi kënaqësinë ta kemi të ftuar në studio në komunikim të drejtë për drejtë. Faleminderit që jeni me ne, mirëmëngjes. Faleminderit për ftesën, mirëmëngjes. Si fillim dua t'ju bëj pyetjen pse vendoset kandidoni për rektor në Universitetin Bujqësor? Së pari faleminderit për ftesën dhe për hapësirën që po i kushtoni Universitetit Bujqësor në lidhje me zgjedhjet. Kjo është një pyetje që faktikisht është rëndom dhe më është drejtuar edhe nga shumë kolegë apo dhe mediat e tjera. Është një përgjegjësi që çdo njeri nga anëtarët e stafit akademik të Universitetit Bujqësor, prej 300 vetësh që janë aktualisht, duhet të ndjejë ndaj institucionit ku i punon. Unë ndjej një përgjegjësi pasi dhe detyrim për ta drejtuar këtë universitet për 4 vitet e ardhshme, për vetë faktin sepse kam gjysmën e jetës që jam në këtë universitet, jam graduar në këtë universitet në vitin 90, nuk kam lëvizur asnjë ditë nga universitet. Jam promovuar aty dhe aktualisht kryej detyrën e dekanit të Fakultetit të Bujqësisë dhe të Mjedisit prej 4 vitesh. Dhe ndjej që jam i aftë ta drejtoj këtë institucion për 4 vitet e ardhshme. Profesor, ju e cilësuat të rëndom këtë pse zgjodhet kandidonit, po ndërkohë kam përshtypjen pak a shumë e njëjtë është dhe kjo që do t'ju bëj tani si pyetje. Platforma juaj, ju keni besoj një plan, një vizion tuaj për universitetin apo jo? Cila do t'jetë bërthama e saj? Kush do t'jetë boshti kryesor i platformës tuaj për t'u udhëhequr universitetin? Shiko, unë nisma për të kandiduar për këtë pozicion, që është pozicioni më i lartë në Universitetin Bujqësor. Nuk është një nismë e cila lindi sot aktualisht, por është një nismë e cila është formëzuar, le të themi, gjatë 2-3 viteve të fundit, gjatë kohës që unë isha dekani i Fakultetit të Bujqësisë, çka do thotë që për këtë periudhë ne kemi përgatitur një platformë e cila është një dokument bazë që për mua unë e konsideroj si një kontratë me stafin akademik dhe me studentët, që është baza e platformës për 4 vitet e ardhshme. Bërthama, ose më mirë, elementët bazë të platformës janë të ndara ose të fokusuar në 3 elemente ose në 3 kolona bazë. Kolona e parë bazë ka të bëjë me mbështetje për stafin akademik të universitetit në të gjitha drejtimet, duke filluar që nga përmirësimi i kushteve të punës, i programeve, lehtësimi e shumë elementë të tjerë. Kjo është kolona bazë e platformës për 4 vitet e ardhshme. Kolona dytë, aksi dytë ka të bëjë me diversifikimin dhe me shtimin apo përmirësimin e performancës financiare, që është shumë e domosdoshme për një institucion publik, dhe kolona tretë është e lidhur ngushtë me marrëdhëniet me publikun, që Universiteti Bujqësor në këtë pikë po kemi qenë paksa jo shumë vizibël në treg, dhe unë synoj që në 4 vitet e ardhshme, nëpërmjet mekanizmave të ndryshme, nëpërmjet bashkëpunimit me shumë aktorë, ta nxjerrim Universitetin Bujqësor në treg, në sy të publikut për ato shërbime që ai ofron. Thënë më ndryshe, për këtë të fundit, profesor, vitet e fundit, si shtat ju, nuk kemi patur një eficiencë ose një performancë më të fortë në treg, do thotë që ka rënë vlera e diplomës dhe studentëve që kanë dalë nga universiteti, pra nuk e kanë gjetur veten në tregun e punës? Jo, nuk ka lidhje me këtë, përkundrazi, unë do thosha që trendi i zhvillimeve ekonomike në Shqipëri i bën akoma më të nevojshme të gjitha kompetencat profesionale që Universiteti Bujqësor prodhon. Për informacionin tuaj dhe të audiencës tuaj, ju duhet të dini që Universiteti Bujqësor është nga universitetet më të preferuara sot në treg, sepse ne jemi më të dobishmit sot në treg, sepse ofron kompetenca dhe shërbime në fushën e sigurisë ushqimore, të shëndetit publik, të mjedisit, të bujqësisë, të agronomisë, të zooteknikut, të agrobiznesit, të zhvillimit rural, të bioteknologjisë, inxhinierit të pyjeve. Pra janë me dhjetra kompetenca apo deg, të cilët shoqërisë shqiptare i nevojitën. Dhe nga ana tjetër, përsëri ne duhet dim që zhvillimi ekonomik i Shqipërisë pak a shumë është i fokusuar sot aktualisht në 3 fusha kryesore: bujqësi, turizëm dhe shërbime. Dhe bujqësia, e cila fatmirësisht është degë e cila mbulohet nga Universiteti Bujqësor, do ngelet përgjithmonë nga degat më të preferuara për ekonominë shqiptare. Por ajo që unë nisa t'ju thosha në fillim për ta bërë universitetin më vizibël ka të bëjë më shumë me, sepse sot ne jemi dëshmitar se çfarë bën media elektronike. Në këtë aspekt, ne si universitet edhe si institucion publik kemi qenë paksa më mangët, kemi qenë më pak prezent
në publik, në media etj. Me radhë. Ka një ide konkrete për këtë? Kemi një ide konkrete, ne synojmë që nëpërmjet zyrës së marrëdhënieve me publikun të jemi më vizibël në treg. Nga ana tjetër, unë në platformën time kam propozuar hapjen e një portali, kemi vendosur edhe emrin Greenwald, të cilën do ta regjistrojë në emrin e Universitetit Bujqësor, dhe kjo do jetë një faqe, do jetë një dritare ku Universiteti Bujqësor do dali me të gjitha shërbimet në sy të publikut, të gjitha shërbimet që ofrojnë. Dhe në këtë portal do ketë hapësirën e vet stafi akademik, do kenë hapësirën e vet studentët, maturantët, pra të gjithë grupet e interesit do shikojnë se çfarë ofrohet në Universitetin Bujqësor. Përmendët dhe maturantët, sa e pëlqyer është Universiteti Bujqësor në sytë e maturantëve, të paktën vitet e fundit, ju çfarë degësh preferohen më shumë pra për maturantët që vinë tek ju? Shiko, në pjesë e platformës që unë kam përgatitur për stafin akademik dhe për të gjithë studentët dhe palët e interesuara është një analizë e situatës, një skanim i situatës. Dhe në anët e dobët, përveç anët forta që Universiteti Bujqësor i Tiranës prezanton, siç është tradita, akreditimi, që është një universitet i akredituar, rankimi, që ka 2 vjet rresht që është universitetet e rankuara në vend të parë në Shqipëri, dhe cilësia e stafit akademik, patjetër ne kemi edhe anët ato që ne i quajmë rrisje ose anët e dobta, dhe ku një ndër pikët e dobta është mungesa e interesit të gjimnazistëve ose preferenca. Megjithatë ne jemi koshient, jemi të vetëdijshëm që mungesa e interesit, mungesa e preferencave të brezit të ri, kjo është një trend në gjithë botën, në gjithë vendet e zhvilluara, asnjëri nuk ka dëshirë të shkojë, le të ndjekë, le të themi, fushën e bujqësisë, të pyjeve etj, sepse janë zanate. Është një paragjykim ky profesor, mund ta themi këtë? Më fal? Është një paragjykim ndaj Universitetit Bujqësor? Nuk do ta quaja paragjykim, por shpeshherë brezi i ri më shumë priret drejt shkencave sociale, juridike, ekonomike etj. Në këtë aspekt ne kemi, le të themi, jemi të përpjekur të ajustohemi me nevojat e tregut dhe kemi bërë një diversifikim të programeve. Aktualisht në fakultetin tim ne kemi hapur 2 degë të reja, siç është arkitektura peizazhit, menaxhimi burimeve natyrore, në një fakultet tjetër është hapur shkenca ushqimit, që do thotë janë bërë më atraktive për studentët, për gjimnazistët, dhe të dhënat kanë treguar që aktualisht në Universitetin Bujqësor studiojnë rreth 7.000 studentë. Dhe besoj që vazhdon të jetë një ndër universitetet më të kërkuara në treg për sa i përket gjimnazistëve dhe palëve të tjera. Të flasim pak dhe për garën në universitet dhe zgjedhjet që do të pasojnë në datën 30, profesor. Si e keni parë procesin deri më tani nga pozicioni juaj dhe a mund të veçoni ndonjë problematik deri më sot? Me përjashtim të problematikës të kushteve specifike që jemi në kushtet e Covidit, e cila nuk më lejon normalisht as mua dhe as kolegët e tjerë që të bëjmë një fushat normale, pra që të lançojmë. Unë do kisha dëshirë që të këtë platformë, të cilën unë e konsideroj kontratë me stafin akademik dhe studentët, do doja, meqense vërtet kanë element, kam risi, kam guxuar në këtë platformë, do doja ta shpërndaj, ta diskutoj me sa më shumë aktor, me sa më shumë student, me sa më shumë staf akademik. Me përjashtim të këtyre kushteve, ju duhet dini që Universiteti Bujqësor, çdo universitet publik është një punë si familje. Unë kam 35 vjet aty në universitet, nuk kemi asgjë për të ndarë me njëri tjetrin, përkundrazi, ne ndajmë të njëjtat vlera. Çka do thotë që fushata është normale, është një fushatë e cila po shkon ato rrjedhën e vet normale, dita 30 korrik po afrohet, do fitoj më i miri dhe me datën 1 gusht ose 1 shtator kur të kthehemi nga pushimet, çdo gjë do jetë në situatën dhe në vendin e duhur. Pra, me përjashtim të situatës specifike të krijuar nga Covidi, situata e tjera është krejt normale dhe asnjëherë për informacionin tuaj Universiteti Bujqësor fal asaj familje, fal stafit akademik, fal marrëdhënieve me njëri tjetrin, asnjëherë nuk ka patur probleme për sa i përket fushatave zgjedhore që kanë zhvilluar. Ju pak më herët kur po shpjegonit platformën tuaj që doja drejtoni studentëve dhe stafit, një ndër pikat që përmendët ishte performanca financiare, apo jo? Si mund ta kuptojmë më thjesht këtë? Më thjesht kjo kuptohet me në faktin që i gjithë burimi financiar që qeveria shqiptare jep për Universitetet Bujqësor për universitetet shqiptare është në formën e grantit i cili është i destinuar vetëm për pagat. Ndërsa të gjitha elementet e tjerë për shpenzimet duhet të mbulohen nga të ardhurat e universitetit. Ligji i arsimit të lartë krijon hapësira që çdo universitet duhet të gjurmojë, duhet të jetë agresiv në thonjza në lidhje me gjetjen e mundësive financiare për të mbuluar të gjitha aktivitetet e tjera. Në këtë aspekt, nisur nga specifikat e Universitetit Bujqësor, sepse është i vetmi universitet i cili ka kampus. Dhe të paturit kampus, nga njëra anë ka anët e veta pozitive, sepse prezanton një universitet prestigjos, siç janë universitetet e veta si Motra,
jashtë vendit, por nga ana tjetër ka anët e veta negative në lidhje me shpenzimet që kërkohen, sepse po ju bëj një krahasim, në qoftë se Universiteti i Tiranës ose Fakulteti i Shkencave të Natyrës, trotuarin, rrugën, ujësjellsin e tjerë e mbulon Bashkia e Tiranës, Universiteti Bujqësor të gjitha këto aspekte duhet i mbulojë nga të ardhurat që i gjeneron nga taksa nga fija e studentëve. Në këtë aspekt unë kam guxuar dhe kam kërkuar në platformën time dhe direkt sapo të mbyllet, të konkludohet ky proces, diversifikimin e të ardhurat duke kërkuar për financime ekstra nga donatorët dhe nga institucionet të tjera. Konkretisht, është një shembull i Universitetit të Mjekësisë, i cili është në bashkëpunim me Ministrinë e Shëndetësisë. Të njëjtin model dua të ndjekim edhe për Universitetin Bujqësor, të jetë pjesë e programeve zhvillimore të Ministrisë Bujqësisë dhe pse jo edhe të Ministrisë së Turizmit dhe të Mjedisit. Në platformë pra ne ofrojmë shërbimin për Ministritë e Linjës, që janë të interesuara, Ministria paguan për këtë shërbim. Sepse kam bindjen, e kam përsëritur dhe vazhdimisht do ta përsëris sa kohë jam në Universitetin Bujqësor, që Universiteti Bujqësor posedon një ushtri të tërë ekspertësh më të mirë në fushën e bujqësisë, të agrobiznesit, të pyjeve, të veterinarisë, bioteknologjisë dhe resurseve gjenetike. Pra kjo është njëra anë. Ana e dytë që unë kam propozuar dhe edhe kjo është e mundur, fare thjesht, është krijimi i këshillit të donatorëve të ndryshëm, të cilët kam edhe 10 në Shqipëri. Agjenci zhvillimore, ambasada, projekte të ndryshme. Pretendojmë që një herë në 2 vjet të ngrejmë të bëjmë një thirrje, një mbledhje të tillë ku përsëri ne ofrojmë produktin, ato bëjnë kërkesat e veta për projekte të tjera me radhë. Ka mundësi të tjera dhe baza kryesore do jetë edhe vënia në eficiencë e fermës didaktike që ne posedojmë si Universitet Bujqësor, sepse kemi një fermë didaktike eksperimentale e cila është rreth 130 hektar. Dhe në bazë të madhësisë së fermave që sot në Shqipëri janë shumë të vogla, kjo fermë është më e madhe në Shqipëri. Mënyra e menaxhimit, e drejtimit, e efektivitetit deri sot lën shumë për dëshiruar. Në platformën time unë kam paraqitur elementët bazë se si mund kjo fermë të kthehet në një aset dhe në një element për të gjeneruar të ardhurat. Shumë shkurt nëse do na i shpjegonit 2 apo 3 detaje si keni menduar. Aktualisht ferma është në dispozicion të praktikave profesionale për studentët dhe të prodhimit të disa produkteve, fara e shumë e radhë. Ajo që unë propozoj është që në formën aktuale ferma nuk është efektive, sepse vërtet ka shumë, le të themi, nevojë për përmirësime. Fal një ndihmë që kemi marrë nga qeveria shqiptare për rreth 1 milion eurosh, cilësia e kësaj ferme është përmirësuar diçka, vlera është përmirësuar. Unë në bashkëpunim me stafin, me senatin, do t'i kërkoj senatit të universitetit, stafit akademik, kthimin e kësaj në një shoqëri aksionere, ku e gjithë filozofia e kësaj ferme do të ngrihet, do të organizohet si një pol agroturistik. Dhe ne pretendojmë që kjo fermë të futet në guidat turistike shqiptare, ku turistët mund të vinë, jo vetëm turistët, por të rinjt, qytetarët e Tiranës, fëmijët e tjera me radhë, mund të vinë të vizitojnë fermën, pse jo të konsumojnë një vakt aty dhe të shijojnë të gjitha produktet autoktone shqiptare, sepse krahas 5 fakulteteve, universiteti ka edhe një institut të resurseve gjenetike, i cili është baza kryesore për sa i përket të gjithë varieteteve, kultivareve, linjave, autoktone shqiptare në drejtim të perimeve, frutave dhe shumë elemente të tjera. Pra, një vatër që gjeneron duke nisur nga puna kërkimore, turizmi dhe financa, apo jo? Ndërthurën në të treja. Eksakt, do gjejnë veten e vet studentët së pari për të kryer të gjitha praktikat profesionale të vetat, por së dyti një vatër që do të gjenerojë dhe të ardhura, sepse aty do të gjejnë veten e vet studentët, fermerët dhe bizneset të ndryshme. Unë përmenda punën kërkimore dhe dua t'ju pyes në një kontekst tjetër. Universiteti Bujqësor ka patur një reputacion mjaft fort në lidhje me punën kërkimore, ka kontribuar në shumë fusha, dek të cilat ju i përmendet edhe pak më herët. E ka ende këtë reputacion? Këtë nam, po e them në gjuhë popullore? Absolutisht. Vazhdon Universiteti Bujqësor, fatmirësisht, të jetë... Sepse për hir të vërtetës, profesor, ka një perceptim që nuk është më kështu. Unë pra ju thash që një ndër kolonat kryesore të platformës, dhe besoj dhe këtu bijem dakord bashkë, është forcimi i marrëdhënieve me publikun, zyra dhe kjo kolon ku ta bëjmë Universitetin Bujqësor të tregojmë publikut çfarë ne prodhojmë, çfarë ne ofrojmë. Dhe ju siguroj që nuk është situata siç mund të perceptohet nga jashtë, por është një situatë nga unë personalisht mendoj dhe kjo është edhe e konfirmuar nga shumë kolegë të tjerë, që Universiteti Bujqësor është në top
për sa i përket gjithë këtyre zhvillimeve, si nga pikpamja e cilësisë mosimore dhe nga pikpamja e cilësisë shkencore. Po të shikoni, të futi dhe të shikoni citime, se ne flasim për numër citimesh, sa jemi cituar nga kolegët tanë jashtë, do vini re që jemi nga stafi akademik me cituar në gjitha universitetet publike. Dhe këtë e them me garanci. Dhe kjo është e matshme. Futesh në Google sot, Google nuk të lën të gënjesh, fut Universitetin Bujqësor. Dhe jo më kot nuk është rasti që Universiteti Bujqësor është i rankuar 2 vjet rresht nga një agjenci spanjolle si më i miri në Shqipëri për 2 vitet e shkuara. Kjo e konfirmon këtë. Nga ana tjetër, kemi qenë prezent të pranishëm dhe organizator të disa konferencave ndërkombëtare që të tjerët mund të kenë zili për sa i përket peshës apo reputacionit që kolegët nga jashtë kanë ardhur. Pra, kemi organizuar çdo vit nga 2 deri në 3 konferenca ndërkombëtare. Sigurisht që të organizosh një konferencë ndërkombëtare, duhet të kesh produkt të shfaqësh aty. Dhe ky staf akademik që ne kemi, që është më i miri për mua, më i miri dhe nuk vej asnjë lloj diskutimi në këtë aspekt, ka kontribuar dhe vazhdon të kontribuojë nëpërmjet projekteve të ndryshme, artikujve shkencor për të marrë pjesë në këto konferenca dhe në projekte të tjera. Profesor Sallaku, unë ju falenderoj për këtë bisedë që përçuat dhe tek publiku ynë platformën dhe idetë tuaja, vizionin tuaj për Universitetin Bujqësor dhe ju uroj suksese në fazën e mbetur. Faleminderit. Ju uroj javë të mbarë.